Ministri i Brendshëm Saimir Tahiri sulmoi drejt për drejt gjyqtarin Arjan Aliaj, i cili një ditë më parë pezulloi drejtorin e përgjithshëm të policisë dhe dy varësit e tij lidhur me çështjen e pajisjes së përgjimit. Gjatë ceremonisë me rastin e një vjetori të komisariatit digital, Tahiri e cilësoi gjyqtarin Aliaj si një të korruptuar, i cili gjatë karrierës së tij ka liruar vrasës e përdhunues, ndërkohë që vazhdon ende të gëzojë mbështetje politike. Është një gjyqtar i shkarkuar për korrupsion dhe për mos përmbushje detyrës. Po për cilin motiv? Ka liruar nga burgu të paktën 7 herë njerëz të cilët kanë qenë të akuzuar për veprat më të rënda penale. Vrasje e mbetur në tentativë e ka liruar nga burgu. Për dhunim, marrëdhënie seksuale me dhunë e ka liruar nga burgu. Vjedhje me armë e ka liruar nga burgu. Dhe ky gjyqtar u shkarkua. Dhe pa pritmas, disa vite më pas, kthehet prapë në detyrë. Po i njëjti. Po si mund të kthehet në detyrë një gjyqtar që liron një përdhunues nga burgu? Tahiri tha se prokurorë e gjyqtar të tillë nuk duan reformën në drejtësi. Sipas ministrit të Brendshëm, të tillë persona në sistemin e drejtësisë janë fytyra e korporatës së korruptuar dhe shërbëtorëve politik, sepse detyrën e kanë dhurat nga pushteti dhe në kurrizë të përdhunimeve e vrasjeve.